Ndalje së makinave për 5 minuta në rrugë, si form e protestës qytetare për të kundështuar rritjen artificiale të qmimi të karburantit dhe taksave në vëndit ton, veç dy qëndrave më të mëdha urbane të vëndit tiranës dhe dursit, ju bashkuan me qindra drejtues mjetësh në disa akse rrugore në shumë qytetit të Shqipëris nga jugu në veri, si Vlorë, Lushnje, Kavaj, Shkodër, Vorë, Fushkruj e tjerë. Me këtë formë proteste, ata kanë kundështuar hapur taksat e larta të cilat nuk lehojnë që edhe në vëndin tonë të reflektojë realisht ullja e qmimi të naftës në tregjet bëtërore. Në këtë nismë të iniciuar nga partia demokratike me format të tila pajësore të protestet populore, qytetarët në mbar vendin demonstruan qartë se janë të bashkuar kundër së keqes që përkërcënon dhe varfëron shdo ditë më tepër familjet shqiptare. Qytetarët shqiptarë me të ardhura disa herë më të vogla se si qytetarët e vendeve të bashkimit Europian nuk mund të paguajnë më shtrejnë karborantin, energjin elektrike apo të mbajnë në kuris të tyre taksa gjithnje me të larta që porënojnë pa më shirë ekonomit e brishta të familjeve të tyre.